Ta çdo ditë shkojnë në gjykatë, ka 3-4. Ka 3-4 shkojnë për çdo ditë naj vali në gjykatë e këta këqyrin me pos ligj. Ky s'o ministër hiç. Pse? Ushtrues detyre. Çfarë ushtrues detyre? Ky deputet. Ky s'është ministër, ky mas pari s'ka drejt hiç me drejtue. Po mas pari ka përzi, mas pari, po jo, jo, mas pari ka përzi ku i ka përzi kabllat. Ai s'është ministër hiç. Se ai është deputet. Mas pari nëse këta e shkelin ligjin, këta e kanë shkel ligjin me këtë komën vet. Qëta që po këqyrin me ligjshmëri, qëta e kanë shkel me komën vet. Këta çdo ditë shkojnë në gjykatë, ka 3-4. Ka 3-4 shkojnë për çdo ditë naj vali në gjykatë e këta këqyrin me pos ligj për neve. A s'mund bëjnë ligj kuvend vet. Po, okej, Faruk, çështje tjetër. E kanë gjinin e akuzuar për çdo ditë me akuza. Me miliona të vjedh, e këqyrin me na qit neve përzihen te futbolli. S'ka jo, vendim, s'ka drejt hiç me ligj. S'ka vendim gjykatës. Faruk, Faruk, s'ka vendim gjykatës. Mas pari është njeri politikës. Akuzë rëndë, s'ka vendim gjykatës. Kush s'ka? Për dënime, akoma. S'thashë dënim, thashë janë tu shkue. Tha janë tu vjedh milionat, veç tash korrigjoj, tha janë tu vjedh milionat. Janë tu akuzu për miliona, thash. E, okej, tu akuzu po. Janë tu akuzu për miliona, unë si unë unë si kum thirri, ka thirrë gjykata. Arlind. Edhe masanej, ky është njeri i politikës që aty. Ku guxon politika mu përzi në sport, vëlla? So kjo ligjshmëri po kërkon, çfarë përzihen Çfarë ligjshmërie? Kjo kamuflim. Qysh? Qysh kamuflim? Jo, po kjo kamuflim. Qysh kjo po për ty këtë kamuflim? Veç kur e kon ti aty s'u kon kamuflim. Veç kur e kon ti u kon rregull tani. Po ti vetë ke thonë, ti vetë ke thonë s'ka drejt mu përzi ministria kur e kon. Ti vetë ke thonë, nuk ka përzire, kjo është ligjshmëri. Po qysh? Ma kur e kon ti sekretar, a kon ligjshmëri? Faro përzi ministria. Ti veç s'ka drejt. Ka drejt. Ti e do ti ligjshmëri, ka drejt ministria mu përzi. Po kjo ligjshmëri nuk ka për politikë. Po ti kur e kon, a kon ligjshmëri? Për cilën, për cilën çështje veç kallzom? Ton jetën sa herë don televizion ka thonë s'ka drejt politika mu përzi. Po vërtet s'ka drejt politika mu përzi, po jo në ligjshmëri. Po atëherë ministria u kon kontest me ty jo, se nenin jo me mua. Nenin e 3 statutit i thotë thotë Po lëmë të statutin ti ti çka Federata e Futbollit të Kosovës se ka të drejtën për të organizuar sportin në bazë ligjit të Kosovës. Po bre Taulant. Faruk, të lutem, Faruk, Faruk, kemi ligjin o Faruk. Jo, jo, ky Faruk, i kemi dy të që s'kam fol. Ligji për sport u miratu në 2024. Dëgjo, s'ka qenë fare atje. Ky ligj ka nene tjera, ka kushte tjera, se cilë jemi të obliguar me zbatu. Ajo me qit hisi me kamuflim jo UEFA, FIFA se di raportin UEFA-s, FIFA-s më mirë se çdo kush tjetër. Nuk jam me qit kamuflim as ministrisë, po. as UEFA-s, as FIFA-s, s'mundesh me qit hiç. Ju qysh po vjen, ju qysh po vjen në 2022, 2023, me pas probleme federata, qysh kish funksionu federata vëlla 2026 tani. Për probleme duhet me adresu. Probleme duhet me adresu. Edhe çka thotë jo shumë e rëndë. E presim UEFA edhe FIFA çka po thonë. Edhe çka thotë jo shumë e rëndë. Çdo projekt ka keqpërdorime. Unë dyshoj. Se nëse më kam shef, po po, unë jam përgjegjësi po. Po ti nëse e Jo, jo, që si, po nëse çdo që më shef. Që ke dëshmon, po. që ti s'e kon sekretar hiç. Jo, se kjo direkt sekretari vjen. Jo, kjo kjo më ka fshehur. Jo, s'më fshehët se ti s'e kon sekretar ti, ty të vjen direkt. Edhe mos më skata. Që dëshmohet që ti s'e kon sekretar. Faruk, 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 Arlind, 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 mikrofonin publike për fjalën teme, mikrofonin të dyve.